për mua drama e Serbisë lidhet me përfundimin e luftës. Lufta, Serbia ishte shkaktarja e një lufte të madhe në Europë, luftës më të madhe në Europë pas luftës së dytë. Shkaktoi tragjedi të mëdha në Bosnjë, në Kosovë, në Kroaci, Sloveni, pra në gjithë vendet bëri luftë, u vran njerëz, u vran shumë njerëz, u bë genocid. Por pati një fat politik të caktuar që Serbia ose Jugosllavia nuk u mposht, siç u mposht po themi Gjermania, të cilës ju diktuan kushtet. Kësaj nuk ju diktuan kushtet. Në fakt kam dëgjuar dhe një deklaratë i senatorit Biden, sot presidentit Biden, i cili po, e thot po pikrisht të gjë. Që duhej mposhtur, duhej imponuar kushtet që të mund të përmes mposhtjes të mund të ishte ngjizur dhe të ishte aktivizuar dhe të zhvillohet një proces reflektimi i thellë shoqëror, siç e bëri Gjermania, si ne pranuan. Kam shkruar dikur që Gjermania njef sot e gjithë ditën e përsërit për gjësin për hebrejt, e përsërit për ditë si një mea kulpat për jetëshme të saj në raport me një krim të kryer nga gjyshit e Gjermanëve të sotë. Nërsa Jugoslavia nuk e ka bërë, Serbia se ka bërë kur këtë reflektim, dhe duke mos bërë këtë reflektim, betet viktim dhe kjo frymë viktimizimi, në fakt i bën dëm rajonit, por në radhë parë u bën dëm atyre të cilët ende vijojnë për piqen të rinjallin një realitet të vdekur.